Në mesin e prelajmërimeve të opozitës për të vijuar protestat, kryeministri Rama thotë se njësi të tilla vetëm ato për armët kimike dhe studentët. Në podcastin e përjafshëm ai bëri të ditur se projekti për të sjellë Formula 1 në Shqipëri është në hapat e fundit. 9.7 milion të huaj e kanë vizituar Shqipërinë nga janari deri në shtator, shifra rekordu prezentua sot nga qeveria, e cila ka gati dhe strategjinë kombëtare 2024-2030, si pas të cilës Shqipëria do të ndahet në 6 rajone turistike. 2 muaj pasi liroi nga qelia, gjykata e Korçës ka rikthyer në burg 3 dëshmitarët e vrasjes së Egli Progës, ngjarje ndodhur më 10 gusht në Pogradec. Ata akuzohen për moskallëzim krimi dhe pengim në zbardhjen e të vërtetës. Të paktën 30 persona u vranë dhe 220 të tjerë u plagosën nga sulmet ajrore izraelite në verit Gazës. Vala e sulmeve vijon edhe në jug të Libanit, ku mbetën të vrarë 20 persona. Mes viktimave ka civil të shumë. Federata Shqiptare e Futbollit reagon ashpër ndaj përdhosjes së flamurit shqiptar nga tifozët çek në stadiumin e Pragës, duke e quajtur një akt të turpshëm dhe duke dërguar një notë proteste në UEFA. Trajneri Silvinho thotë se humbja me çekin është një ngjarje që dhëmb, por u kërkon lojtarëve të shohin përpara. Futbollistët pranojnë se gabuan në fush, por thonë se pavarësisht rezultatit, Shqipëria është ende në garë. Elon Musk ka prezantuar robotët e të ardhmes të quajtur Optimus, të cilët do të jenë në shërbim të njerëzve duke i ndihmuar në punët e përditshme, në shtëpi apo në biznese, pasi janë të aftë të kryejnë detyra të ndryshme. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30 minuta. Bashkë do të shohim një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Në mesin e paralajmërimeve të opozitës për të vijuar protestat qytetare, kryeministri Rama thotë se njësi të tilla vetëm ato për armët kimike dhe studentët. Në podcastin e përjafshëm ai bëri të ditur se projekti për të sjellë Formula 1 në Shqipëri është në hapat e fundit. Kryeministri Edi Rama nuk bëri asnjë reagim për protestën e opozitës së 7 tetorit dhe nuk ka komentuar as paralajmërimet e vazhdueshme për mosbindje civile. Madje për kreun e majorancës këto nuk mund të quhen as protesta qytetare, pasi të tilla sipas tij ka pasur vetëm 2 gjatë 3 mandatave të tij në qeveri. Se 2 protesta kanë pasur në Shqipëri që kanë qenë protesta. Për sa kohë jam unë këtu. Të tjerat nuk janë protesta. Të tjerat janë shfaqje, janë manifestime politike për interesa për pushtet. Dy protesta më mund. Një ajo armëve kimike dhe protesta e studentëve. Një tjetër element i protestës studentëve ishte që i jashtëzori forcës politike. Po. Me një herë. Po. Si trupi huaj. Deklaratën kreu i majorancës e bëri në podcastin e tij Flasim, ku tha se reformat e ndërmarra kanë transformuar administratën shqiptare. Ka një pjesë që akoma është për të qarë hallin, por ka një pjesë në administratën publike që është realisht për të qenë krenar, ajo dhe një përfaqësia e asaj pjese ishte ajo që bëri gjithë procesin e hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian dhe që e nderoi Shqipërinë atje sepse morën vlerësime maksimale. I ftuar i radhës i kreut të qeverisë ishte Gentian Shaqiri, piloti shqiptar që mund të shkruajë historinë duke u shpallur kampion në Fiacez, në garën Hill Climb. Rama tha se janë hapat e fundit për parafirmosjes për sjelljen e Formula 1 në Shqipëri. Do jemi pari vend jo i vaj vend në zhvillim që hyn në Formula 1. Dhe ky është një rezultat i asaj që ka ndodhur me Shqipërinë dhe me rritjen e reputacionit të respektit për Shqipërinë. Rama tha se projekti i paraqitur nga Shqipëria me automotoparkun e Elbasanit është vlerësuar shumë nga Formula 1 pasi ka në fokus sigurinë rrugore. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha tha se opozita nuk do të lejojë miratimin e buxhetit vitit të ardhshëm pasi sipas tij i vjedh shqiptarët. Kreu i opozitës u shpreh se mosbindja civile do të vijojë. Demokratët do të pengojnë miratimin në parlament të buxhetit të vitit të ardhshëm. Sali Berisha, që e cilëson atë si buxhetin e vjedhjes së shqiptarëve, siguron, pa dhënë detaje mbi formën që do të zgjidhin për ta penguar, se buxhetin prej 8 miliardë eurosh socialistët nuk do mund ta kalojnë në seancë plenare. Opozita do shqyrtojë të gjitha variantet
dhe do bëj gjithçka që ky buxhet i vjedhjes më të madhe në histori, zbashku me qytetarët, të mos votohet në parlament. Le ta votojnë selin e Partisë Socialiste po të durnë. Në konferencën për shtyp të fundjavës, Berisha pa dhënë një datë të saktë, tha se mos bindja civile do të vijojë, edhe pse protesta e përjavshme tek bashkia të premten u zhvillua e qetë. Full time. Mos bindja civile e ka dhe da ketë full time. Protestat nuk mund të shuhen. Kryedemokrati sqaron se kërkesa e tyre për qeveri teknike e përpara zgjedhjeve përjashton modelin e marrëveshjes Rama Basha të 2017-s. Aja është modeli dështimit të plot, qeveri teknike me Ramën kryeministër është jashtë imagjinate. Sali Berisha lajmëroi se edhe demokratët në javët në vijim do të caktojnë një koordinator të posaçëm për diasporën. Ishë kryetari Partisë Demokratike të Korçës, Andrea Mano, do të marë mandatin e deputetit demokrat Ervin Saliani pas burgosjes së tij. Mano ka konfirmuar mbërritjen e shkresës nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe tha se do të jetë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Mano tha se ka dhënë dorëheqjen si kryetari degës së Korçës si shenjë proteste ndaj ish kryetarit Partisë Demokratike dhe jo ndaj vetë partisë. Është një duhet një punë shumë e madhe. ...9.7 milion të huaj e kanë vizituar Shqipërinë nga janari në shtator. Qeveria njoftoi se ka gati edhe strategjin kombëtare të turizmit 2024-2030 që e ndan vendin në 6 rajone turistike. 9.7 milion vizitorët e huaj që erdhën në Shqipëri këtë vit nga janari deri në shtator po i afrojnë rekordit të flukseve turistike të regjistruar nga janari deri në dhjetor të një viti më parë. Shifra publikua këtë të shtunë në takimin vjetor për analizën e sezonit turistik veror 2024, ku shpalos edhe njëherë synimi i qeverisë që deri në vitin 2030 Shqipëria të jetë lider i turizmit në rajon. Pjesë e këtij synimi është edhe rregulloria e re për menaxhimin e plazheve ku të drejtën e shezlongëve do ta kenë vetëm hotelet. Në proporcion të drejtë me numrin e dhomave, ku në çdo 1 kilometër plazh do të kemi minimumi 300 metra plazh publik. Qeveria ka gati edhe strategjinë kombëtare të turizmit 2024-2030, një instrument që projekton zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm dhe jo ato masiv. Ne propozojmë të ndajmë zhvillimin rajonal turistik në 6 rajone turistike. Sa ka ishë zëvendës kryeministra Belinda Balluku ndau një tjetër tregues pozitiv atë të aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, që në 9 muaj përpunojnë mbi 8.2 milion pasagjerë ose 54% më shumë se në vitin 2023. Edhe viti 2025 do të ketë një sërrisisht në infrastrukturë. Ajo çka është më e rëndësishme për industrinë e turizmit është dorëzimi i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës. Aspirojmë që të fillojmë dhe të kemi dhe udhëtime transoqeanike. Trashëgimia kulturore është po ashtu në listën e vizitave të huajve, ku në site kulturore dhe muze deri në shtator janë regjistruar 1 milion vizitorë. Kjo punë e jashtëzakonshme dhe ky sukses natyrisht do shoqërohet dhe me sisteme menaxhimi për biletim dhe mirë administrim efikas teknike financiare. Në strategjinë e re të turizmit parashikohet që në vitin 2030 të ketë një rritje me 138% të qëndrimeve, ndërsa të ardhurat në buxhetin e shtetit të rriten me 4 herë nga formalizimi i mëtejshëm i sektorit të turizmit. Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka mbështetur nismën e qeverisë të emërtuar paketa e maleve. Në një vizitë në bashkinë Skraparit, Begaj u shpreh i sigurt që pjesë e kësaj pakete do të jetë edhe kjo njësi administrative që ka nisur të zhvilloj turizmin malor. Presidenti u ndal edhe në panajirin tradicional të Skraparit që bën bashkë dhjetra blegtor dhe fermer, të cilët ekspozojnë prodhimet e tyre, ku më e spikatura është rakia e zonës që vjen të bëhet në mënyrë artizanale. Parku Divja Karavasta është një nga më të vizituarit nga turistët vendas dhe të huaj. Autoritetet lokale apelojnë për marrjen e masave më të ashpra për ndaljen e gjuetis palishme ndaj shpendëve të kësaj zone. Shtegu i Pelikanit, rreth 3 km i gjatë, është përshkuar në këmbë përmes pyllit të Divjakës nga grupe të shumta vizitorësh vendas. Por gjatë këtij shtegu në parkun Divja Karavasta, vizitorët kanë mundur të shijojnë peizazhet dhe të shohin pelikanët, flamingot, çafkat e të tjerë. Në ditën ndërkombëtare të shpendëve shtektar, administratës të zonave të mbrojtura janë bashkuar dashamirës të natyrës, të cilët për herë të parë shkelen në parkun kombëtar, ndërkohë që apelojnë për mbrojtjen e shpendëve nga gjuetia e palishme. Në këtë shteg ishte fëmijë nga 3 vjeç dhe
deri te nxënësit e shkollave të gjimnaz. Pam edhe shpendë ndryshëm që ndodhen në lagunën e Kravastas. Pash pelikanin ka qurel e shumë shpendë të tjera. Shqe vënd shumë i bugur, një mrekulli shumë i bugur natyrore dhe jam shumë i kënaqur. Duhet i bëjmë sa më shumë shpendë dhe habitatet natyrore. Në këtë ditë po ashtu artikulua nevoja edukimit mjedisor në kurrikulat mësimore. Këtë e bëjmë në mbjet ndërgjegjësimit të popullatës, sidomos me moshat e reja, nga parashkollorët apo shkollorët deri te gjimnazit edhe student. Është shumë e rëndësishme që ne mësuesit e biologjisë, edukimi është çështja kryesore. Edukimi mjedisor i të rinjve kur ata prekin natyrën, prekin problematikën, kontribuojnë në këtë mjedis. 1250 hektarë sipërfaqe e zonës së mbrojtur në pyllin e Divjakës, e cila këtë vit vetëm në muajin shtator ka pritur rreth 38.000 vizitor vendas dhe 10.000 turistë të huaj. Gjykata e Korçës ka rikthyer në burg tre dëshmitarët e vrasjes së 42 vjeçarit Egli Proga në Pogradec. Ata akuzohen se nuk kallëzuan krimin dhe kryen veprime për të penguar zbardhjen e ngjarjes. Dy muaj pasi liroi nga qelia, gjykata e Korçës ka ndryshuar sërish masën e sigurisë nga detyrim paraqitje në arrest me burg për tre dëshmitarët e vrasjes së Egli Progës më 10 gusht në Pogradec. Sipas prokurorisë dhe policisë, të tre ata kanë qenë dëshmitarë në vrasjen e Egli Progës nga Denis Meçe, por asnjëri prej tyre nuk ka kallëzuar ngjarje, madje kanë kryer veprime për mbengimin e zbulimit të saj. Gjithashtu, përpara hetuesve, ata kanë mohuar të kenë parë dhunën që autori i ngjarjes ka ushtruar ndaj 42 vjeçarit që humbi jetën. Por përgjimet ambientale në polici pas arrestimit të tyre mbrëmjen e 10 gushtit kanë zbuluar të kundërtën. Në këto kushte, prokuroria ngriti akuzën e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Egli Proga mbeti i vrarë nga goditja me një grusht nga iriu Denis Meçe, aktualisht në burg për akuzën e vrasjes nga pakujdesia. Këto janë pamjet pak minuta pas ngjarjes ku 42 vjeçari futet në ambulancë pa ndjenja. E gjithë ngjarja ndodhi në lokalin e një prej dëshmitarve, pas një konflikti për motive banale mes viktimës dhe autorit të ngjarjes, të cilët rastësisht u gjendën në të njëjtin bar kafe pas ditën e 10 gushtit. Katër efektiv të komisariatit të policisë Peqinit janë pezulluar nga detyra me vendim gjykate, pasi dyshohet se kanë shpërdoruar detyrën duke lejuar kultivimin e kanabisit në të paktën dy raste. Mes punonjësve të policisë është edhe një shef seksioni, i cili së bashku me kolegët e tij kanë lejuar kultivimin e kanabisit në banesën e një personi të arrestuar më 13 shtator nga policia e Elbasanit. Në njoftimin e AMP-s thuhet se hetimet lidhur me këtë rast po kryen edhe për efektiv të tjerë policie. Nevojat për gjak në spitalet shqiptare mbeten të larta. Në qendrën kombëtare të transfuzionit të gjakut të thonë se dhurimet vullnetare mbeten ende në nivele shumë të ulta. Rritja e sëmundshmërisë në vend dhe aksidentet kanë shtuar ndërhyrjet kirurgjikale e përpasoi nevojat për njësi gjaku në vend mbeten të larta. Aktualisht në Shqipëri kryen rreth 177 ndërhyrje kirurgjikale në ditë, ku afro 95% janë në Tiranë, përveç rasteve emergjente të aksidenteve rrugore. Drejtoria e mbledhjes dhe përpunimit të gjakut, Viola Konomi, thotë se dhurimet vullnetare mbeten ende në nivele shumë të ulta, me vetëm 25%. Ende ne jemi në shifra shumë të ulta për sa i përket dhurimeve vullnetare. Dhurime familjare që zënë 1% e prej 75 dhe 25% ngelet vetëm ajo vullnetare. Ndërkohë që ne kemi edhe raste të papritura si që janë aksidentet dhe spitalet dhe bankat e gjakut në to, vije në vështirësi për të gjetur grupet të ralla të gjakut. Dhurime më të ulta janë nga qytetarët me grup gjaku AB negativ, B negativ, A negativ dhe 0 negativ, me 5% të totalit të njësive të gjakut. Kemi nevojë që të grumbullojmë rreth 100 njësi në ditë, ku në mënyrë që të plotësojmë nevojat, por grupet e ralla janë në përqindje shumë të ulët në të gjithë popullatën dhuruese. Dhe do të kemi për shembull shumë pak 0 negativ, që është dhe grupi që u jep të gjithëve pacienteve dhe që ne kemi më tepër vështirësi kur na paraqiten në raste të tilla. Drejtuesit e qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut thonë se duhet një ndërgjegjësi më i madh për dhurime nga qytetarët dhe kjo duhet fillojë që në shkollë me kurrikula të veçanta për vlerën e dhurimit të gjakut për pacientët në nevojë.
Opozita e Kosovës ka bërë akuzat forta ndaj qeverisë pas shqetësimeve për mungesa në ushqim për forcat e sigurisë. Sipas LDK-s dhe AK-s, ky është një dështim me pasoja të rënda. Publikimi këtyre fotove në rrjetet sociale dhe një letër e komandantit të forcës së sigurisë së Kosovës, Bashkim Jashari, për ministrin e mbrojtjes Ejub Maqedonci, ku shprehej shqetësimi për trajtimin e papërshtatshëm ushqimor për ushtrinë e vendit, ka shkaktuar reagime të shumta në Prishtinë. Lidhja Demokratike e Kosovës thotë se kjo që po ndodh me forcat e sigurisë së vendit është alarmante, duke akuzuar qeverinë për paaftësi. Kjo situatë alarmante e konfirmuar nga komandant Jashari është rezultat i dështimit të qeverisë për të planifikuar dhe menaxhuar shërbimet thelbësore për ushtarët tanë. Ministria e Mbrojtjes ka pranuar problemin, por thot se shkak është bërë zvarritja procedurave të lidhjes së kontratave të ushqimit. Për opozitën, as kjo nuk qëndron. Ushtarët tanë tani përballen me rrezikun real të helmimit nga ushqimi dhe infeksioneve për shkak të kushteve sanitare. Një reagim për këtë çështje ka bërë në rrjetet sociale dhe kreu i AK-s Ramush Haradinaj, që thot se goditjet e qeverisë Kurti kundër ushtrisë janë të qëllimshme dhe se autorët duhet të mbajnë përgjegjësi penale. Njëzet e katër orët e kaluara kanë shënuar një tjetër val sulmesh izraelite ndaj Gazës dhe Libanit, duke shënuar kështu shumë viktima mes civilve. Në Gaza u godit një kamp të shpërngulurish nga lufta, ku deri tani numrohen 30 viktima, por shumë njerëz janë ende në rrënoja. Të paktën 30 persona kanë humbur jetën nga sulmet ajrore izraelite në qytetin veriorë të Gazës, Jabalia, dhe mbi 220 të tjerë janë plagosur gjatë natës së kaluar. Agjencia e lajmeve Reuters shkruan se shumë njerëz të tjerë janë bllokuar në rrënoja dhe bilanci mund të jetë edhe më tragjik. Shenjestre sulmit ishte një kamp që shërbente si strehë për njerëzit e zhvendosur nga konflikti. Ushtria izraelite pretendon se ka vrarë 10 militantë Hamasit, por pa dhënë ndonjë provë. Ministria e Shëndetësisë në Gaza vlerëson se mbi 42.000 njerëz janë vrarë që nga 7 tetori vitit kaluar dhe 98.000 të tjerë janë plagosur. Vala e sulmeve izraelite vijon edhe nga jugut Libanit, ku vijojnë luftimet me Hezbollahun. 20 viktima janë regjistruar në 24 orë të fundit. Në krahun tjetër, edhe organizata e mbështetur nga Irani tha se kishte goditur një bazë të ushtrisë izraelite pranë qytetit Haifa, por Tel Avivi i hodhi poshtë pretendimet. Organizata e Kombeve të Bashkuara dhe shumë shtete europiane kanë dënuar sulmet e izraelite ndaj njerëzve të pafajshëm, dhe organizatave ndërkombëtare. Të premten, forcat e mbrojtjes së Izraelit pranuan sulmin ndaj një baze të Kombeve të Bashkuara në Liban, ku plagosën 2 persona. Kjo shkaktoi reagimin e ashpër të Francës dhe Italisë, që i kërkuan Izraelit të ndalë ofensivën. Kandidati republikan për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Donald Trump është zotuar për një politik të ashpër kundër emigracionit palishëm. Gjatë një takimi të mbajtur në Colorado, ai tha se do të kërkoj dënimin me vdekje të çdo emigranti që vret një shtetas amerikan. Trump! Kur kanë mbetur më pak se një muaj nga gara presidenciale, kandidati republikan për shtëpinë e bardha shpërson retorikën kundër emigrantëve. Gjatë një takimi në Colorado, Trump tha se nëse ai merr presidencën, do të kërkoj dënim me vdekje për ato emigrant palishëm që vrasin shtetasit amerikan. Ne do të fillojmë operacionin më të madh të dobimit në historinë e Shteteve të Bashkuara dhe do të mbyllim kufirin. Nëse ata kthehen në vendin tonë, do të kenë një dënim me 10 vjet burg, pa mundësi lirimi me kusht. Unë po bëj thirrje për dënim me vdekje për çdo emigrant që vret një shtetas amerikan ose një oficeri të zbatimit të ligjit. I rrethuar nga postrat e anëtarëve të bandës kriminale venezuelane Trenda Aragua, Trump tha se gjithashtu se nëse zgjidhet në krye të shtëpisë së bardhë, ai do të nisë ashtu quajtur operacion Aurora për të shënjestruar anëtarët e bandës. Çështja e emigracionit të palishëm, si një nga shqetësimet më kryesore të votuesve, shihet si një nga kartat më të fuqishme të Trump në këtë fushat elektorale përballë kandidatës demokrate Kamala Harris. Në 28 orë zhvillohet maratona e Tiranës, ku pritet marrin pjesë rreth 4.000 vrapues. Kryetari i bashkisë Rion Velia tha se kjo është një mundësi që Tiranën ta njohë e gjithë bota. Tirana do të mirëpresë rreth 4.000 vrapues nga vendet të ndryshme të botës në edicionin e 8 të maratonës më 28 orë. Për të koordinuar mbarvajtjen e eventit, kryetari i bashkisë së Tiranës, Rion Velia, zhvilloi një takim me organizatorët dhe vullnetarët e ngjarjes më të madhe sportive të vitit. Praktikisht kemi një super mundësi
që këtë Tiranën që ne njohim për jetën e përgjallërinë, për kulinarinë dhe mikpritjen ta njohë gjithë bota. 1000 prej këtyre atletëve janë super profesionistë, pra vinë për të kapur çmimet. Që këtë vit janë 5.000 euro, 3.000 euro, 2.000 euro. Velia i kërkoi mirëkuptimin e qytetarëve pasi në disa prej rrugëve në kryeqytet do duhet të kufizohet lëvizja. Çdo qytet, edhe New Yorku, edhe Tokyo, edhe Londra, edhe Berlini, çdo vend që ju keni parë, maratonën e respektojnë si një mundësi jashtëzakonshme për t'i treguar qytetin ca miqve që do të vrapojnë. Maratona e Tiranës është një manifestim për një jetesë të shëndetshme, por edhe një mundësi për të marrë me sport. Përdhosja e flamurit të shqiptar nga tifozët të çek në stadiumin e Pragës ka shkaktuar reagimin e ashpër të Federatës Shqiptare të Futbollit që e quan një akt të patolerueshëm. Në një reagim thuhet se është dërguar një notë proteste në UEFA ku kërkohet marrja e masave disiplinore. Edhe një herë. Federata Shqiptare e Futbollit dënon shfaqjen e flamurit shqiptar të përmbysur dhe koret raciste në takimin ndaj çekisë në stadiumin e Pragës. Federata i quajti këtë një akt të rënd dhe sulm të hapur ndaj vlerave të futbollit dhe respektit midis kombeve. Koret raciste dhe përdhosja e flamurit shqiptar janë të patolerueshme dhe nuk i takojnë fushës së futbollit. Federata Shqiptare e Futbollit dënon fuqimisht çdo formë të racizmit dhe thyerjes ndaj simboleve kombëtare dhe do të dërgojë një notë proteste në UEFA, duke kërkuar masa të menjëhershme disiplinore. Federata sqaroi se reagoi menjëherë që në pushimin e pjesës së parë, duke u kërkuar organizatorëve marrjen e masave të menjëhershme ndaj këtyre akteve për të mos radikalizuar veprimet me ndërprerjen e lojës. Një reagim pati edhe tek futbollistët në fushë. Kam komunikuar edhe me gjyqtarin. Këto flamuj janë provokues ndaj lojtarëve. Ai tha që ja u kam komunikuar edhe gjyqtarit të katërt atje edhe zyrtarëve të tjerë, po nuk ndodhi asnjë gjë. Krahas flamujve shqiptar pati dhe nga ataku, flamuri i Kosovës ishte me ngjyrat e flamurit të Serbisë dhe parulla me mbishkrimet Kosovar Serbi. Pritet tani reagimi i Komisionit të Disiplinës së UEFA-s, që në bazë të rregullores duhet të dënojë këtë akt diskriminues. Humbje që dhëmb e ka cilësuar treneri Silvinho atë përball çekisë së mbrëmjes të premtes në Pragë. Edhe lojtarët nga ana tjetër pranuan gabimet, por thonë se ndalesa e Gjergjis i mban ende në garë. Shqipëria pësoi një tjetër humbje në ligën e kombëve, kësaj herë në fushën e çekisë. Golat e Tomas Hori, njëri prej tyre që në minutën e 3 të takimit, vendosën fitore 2-0 të çekëve. Edhe kuqizit patën mundësitë e tyre, ku më i rrezikshmi ishte goditja e Slanit në pjesën e dytë, por që u ndal nga portieri. Për trajnerin Silvinho duhet akoma përmirësim. O visto una Republika Çekja. Pashi kundështari ishte i motivuar dhe mezi po priste pas asaj humbje të vitit të kaluar. Kan luftuar shumë për topat në ajër dhe kan luajtur me topat dëgjat. Ne duhet të përmirësohemi, të punojmë dhe të ecim përpara. Është një humbje që dhem, por pashi festonin sikur të kishin mundur Brazilin apo Argentinën. Gabimet u pranuan edhe nga futbollistët, ata thonë që ndalesa e Gjergjis i mban ende në lojë. Kështu është edhe futbolli, ndonjë rast ne kishim dhe rastin ton aty që mund ndoshta mund ta barazoshim nesër dhe ndoshta mund ta fitoshim pastaj. Ne gabuam dhe ndodhi që ata shënuan ndaj golën e dytë dhe aty pastaj u prenë çik kam dhe ulën pa kritën besën. Pas dy ditë kemi ndeshje në ditë edhe Gjergjia hupi, domethënë jemi akoma aty, akoma ngarë. Kombëtarja ka 3 pikë pas 3 ndeshjeve. Shqipëria do të luajë të hënën ndaj Gjergjis në Tbilisi, një tjetër sfidë që do të transmetohet nga TV Klan. Në skenën e teatrit eksperimental u ngjit drama koncerti. Regjizori italian Giacomo Pedini ka sjell romanin e Stefan Çepalikut Një ëngjël vesh me frak. Është e zakonshme që një grua muslimane mbuluar me perçe. Shfaqja premiere teatrit kombëtar eksperimental, edhe pse mban emrin koncerti, në fakt na sjell një dramë të ngjitur me një histori të vërtetë. Portretizon jetën e kompozitorit të shquar Shkodran Prenk Jakova, nën personazhin me emër Pol Jakova. Një dramë shqipe bazuar në romanin e autorit Stefan Çepaliku, Një ëngjël vesh me frak, por që vjet në skenë nga regjizori italian Giacomo Pedini. Kam lexuar disa romane të Stefan Çepalikut në Itali dhe ky roman mu duk mjaft interesant, por edhe strukturalisht i duri për të ngritur një shfaqje teatrale. Ngjarjet vendosen në Shkodër në fund të viteve 50 në Shqipërinë e diktaturës. Shkodra e qyteti kulturës zgjohet nga një lajm, vetvrasja e Pol Jakovës,
apo mos ishte ndoshta një vrasje. Isha shumë interesuar për të hyrë në Shqipërinë e diktaturës dhe për të rrëfyer ato përmes jetës së personazheve të zakonshëm. Si ishte marrëdhënia e tyre me lirinë, veçanërisht jeta e Pol Jakovës. Ai ishte një lider i qytetit në një kohë kur vendi kishte vetëm një të tillë. Koncerti është një bashkëproduksion i teatrit eksperimental me Institutin Italian të Kulturës dhe që për publikun do të vi në skenë deri të dielën. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.